Kush po don lule? Ai je single apo? Ku më kallëzuan te për moti jam tu të thon. A ti har single, okay. Urim? Urime. Nuk je romantik. Jo de. Kartela OneFor, po besoj shumë prej nesh edhe kanë dëgjuar për platformën OneFor, që edhe pse nuk ka shumë kohë që ka ardhur në Kosovë, kanë filluar goxha shumë e pas përdorues, edhe si aplikacion në telefon, po edhe si kartelë, kështu që po e shohim për momentin. Unë në fakt, për pos kartelës, e kam marrë edhe aplikacionin të në telefon, ose më shumë afru Albion. Çka mujta me vrejt është se, kur hinat të kjo pjesa chat, pra të pjesa e bisedës, e poshtë të kontakte që ka gëgja persona që unë një që në fakt e kanë marrë OneFor edhe me siguri e përdorin se ju kryjnë shumë punë. Do të thotë OneFor që a ka një përparësi është se mundesh me fillu një bisedë, shkruan të start a new conversation, edhe mundesh me kontaktu shumë shpejt, sikur në rrjetet tjera sociale që ne i përdorim, edhe me kërku ose me dërgu para edhe brenda Kosovës, po edhe jashtë Kosovës. Sot, po du në fakt me përdor kartelen, sepse me qenë se kemi festën e Shën Valentinit, sot në redaksi të bisedu me kolegët e mi, e pashtë shumica prej atyre që janë beqarë, në fakt nuk kanë pas dhurata prej kërkujt. E unë vendosa që edhe vetës, një ndërta, mja ble një lule, e po ashtu edhe disa prej kolegëve gazetarë që i kemi atje në redaksi, që janë duke punu për momentin. Zgjodhëm këtë hapsirë, sepse më do këtë gëgja e bukur me lule, me dhurata tipike për Shën Valentinin. Kështu që po shohim, Albion është të me i numru sa persona i kena beqarë single në redaksi? 8 po thua, okej. Albionit nuk ka nevoj me i blej lule, se Albioni vetë se është i martum, po na po vazhdojmë edhe po këqyrim bashk edhe po blejmë diqka. Albion, qka po thu? A është e mirë? Edhe 2 të kuqa. Lullet i mora, ta shponisemi në taksi edhe mi audhuru lullet kolegve. Që kemi? Hello. Hey. Kush përdoj lullet? Wow. A je single, apo? Single, përdoj. Se kush rë single në taksi kena mi udoj lullet? Ja, unë single. A përdoj në bardhën, a përdoj në bardhën? Në bardhën, në manë që përdoj të bardhën. Mere. A një djerit shumë. Okay. Ja, je single? Po, edhe vetë e sa bleva. Ja, okay. Po. Ti e lidhja më masi e në distancë, po ta japë. Një herë, era, jena i shumë asë në plastikë. Ja, ja, janë, bre, se me ju jitë. Moje, mas jenë një dhe distancë, moje. Hajde. Qëtoja kom ble me kartelin OneFor, nuk e keni bashkë prej meje, a më po me OneFor. E i tripat OneFor e ta? Sigur te. Të kom kaldzuën e te për mati jom të të thonë, mere, po ta letësoj ke jirë, a e ke marë? Edhe unë e mura, ma në fund, edhe që. Në mamre pa këshur single, se s'peti bashkë për krejnë, okej. Beja, së të një mojna. Që kemi? Kush përdojnë Ljulja? Ljulja kush në single që do? Shëm shumë e sigur. E kemi bleme OneFor. A përdojnë bardhën, a përdojnë të fuqen? Bardhën. Hajde, bardhën. Falim djerit shumë. Merë një që do? Beatrisa poa. A je single? Erblina o single? Ha? Hajde, anitës. A ty her single, okej. Falim djerit. Ja, veç ka një. S'kena ma shumë. Qëllim pëtën? Bardhën. Bravo, Belonur. Edhe urimit, po dhe për vetje e komonë. Po më do kësë me më te pru. Urim? Urime? Unë me ndoj për juve. Okej, a nëso është beratin zyre, po shkojme te beratin. Përshëndetje, apo të bëngojna? Kemi bli lullë për Shën Valentin me kartelin OneFor, edhe lullë në fundit dhe ishta me ta dhuru ty. Apo? Qa, falim dhe të dhe ty. Urime, e këzofsh. Qësh përdo këtë? Në ashtë të paketi, është amo... Ja, bëse di, po... Për turpin tem nuk jam shumë njëri lullëve, dhe me thonë. Nuk i romantik? Jo, dhe... Asone, se jam shumë. Por, zë, dhe. Jo, vëla. E ty atë blevë në i kësh në i thënë? Jo, vetës dhe ishta mja blej, po mi morën krejtë. U sigurova mja vëdhën lullë të në që janë single, dhe me thonë, beqarë që i kemi, edhe përsa ja rrita. Që edhe në vend që mi jo bliu në tonë dhe që e kësira, përshem. Pa kesh parasysh për tja hera. Falimin dhe jetë.